Në Kosovë, partitë opozitare hodhën përsëri gaz lotësjellës në parlament për ta bërë të pamundur seancën. Partitë opozitare kërkuan që të mos thirren më seanca pa u tërhequr nga qeveria në shkrimet e marrëveshjeve me Serbinë. Partitë në pushtet ndërkaq po i bëjnë thirrje opozitës të lejojë debatin në parlament. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonard Shehu. Partitë opozitare në Kosovë pamundsuan sërish mbajtjen e seancës së parlamentit. Pak pas fillimit të seancës së thejntës, deputetët nga partitë opozitare u mbledhën tek foltore e parlamentit dhe më pas u hodh edhe gaz lotësjellës. Nuk është e qartë se si është futur gazi në parlament me që deputetët ju nështruan kontrolit të plot para hyrjes në seancë. Partitë opozitare thanë se parlamenti u rrethua nga policia, ndërsa bën të ditur se nuk do të ketë kompromis me shtetin për territorin e Kosovës. Ata bën thirrje që të mos thrasin më seancë plenare. Në vend të insistimit me mbajt seanca, të insistohet më tërhek marrëveshjet, kërkesha ime për kryetarin e parlamentit, edhe për koalicionin e shumicës, PDK, LDK, është që t'i kërkojnë kryeministit me i tërhek marrëveshjet e jo të insistojnë me çdo kusht me mbajt seanca. Insistimi me mbajt seancë me çdo kusht do ta përshkallëzon edhe më tej gjendjen në vend, pra edhe në parlament edhe në vend. Sepse qëndrimi ynë është i qartë, shkojmë kësaj rruge. Ne nuk largohemi nga parlamenti. Dhe detyra jonë në këtë parlament me ta pamundësoj aktivitetin në angazhimin e tij, kjo është qëndrimi i opozitës. Po përse i po them, gjithë më mirë është që ata të fillojnë të reflektojnë, shohin që si nuk ka kushte për zhvillimin e parlamentit, kjo çështje nuk shkon. Do ta kuptojnë, nuk shkon. Kjo marrëveshje nuk shkon. Dhe kjo tendencë, për të paraqitur gjaja këngulljen për të filluar një normalitet, nuk mund me pas normalitet në këtë vend për të isa kemi gjendin shtu si që. Kryetari parlamentit Kadri Veseli veprimin e opozitës e cilësoj të tupshën, ndërsa tha se Kosova po hynë në një situatë të re. A i ledzoj një deklarat të përbashkët të kryesisë e parlamentit në të cilën thuhet se partitë opozitare nuk po pranojnë të bisedohet për të tejkaluar gjendjen e tanishme. Tërë këtë tension deri tani është mbajtur në kuvend për arsye shtetërore dhe shmangjen e konfrontimeve qytetare. Por po shihet se kjo nuk është duke u mirë kuptuar nga opozita. Kuvendi i Kosovës është duke u keq përdorur nga pakica opozitare. E dim gjendjen e krijuar dhe synimet e opozitës. Argumentet e saj janë pa drejta dhe pa qëndrueshme. Kuvendi është vendi ku ata duhet të shprehin çdo pakënaqësi dhe kundërshti të tyre, në mënyrë demokratike dhe jo me veprime jo ligjore. Ai tha se kryesia parlamentit është e vendosur që të ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme sipas rregullores së parlamentit për ecurin normale dhe demokratike të punës në parlament. Kjo është hera dy që hidhet gaz lotësjellës në parlament në shenjë kundërshtimi ndaj marrëveshjeve të arritura në bisedimet me Serbinë. Opozita thot se do të pamundësoj funksionimin e parlamentit dhe qeverisë derisa të mos hiqet dorë nga marrëveshjet e fundit që sipas saj dëmtojnë shtetin e Kosovës. Që nga 22 shtatori partitë opozitare nuk kanë liruar mbajtjen e seancave të parlamentit në shenjë kundërshtimi ndaj marrëveshjeve të arritura në bisedimet me Serbinë dhe shënimit të vijës kufitare me Malin e Zi. Partitë në pushtet ndërkaq po i bëjnë thirrje opozitës të lejojë debatin në parlament, duke të rrequr vërejtjen se bllokimi i punës së tij është shembull i dëmshëm për të ardhmen. Marrëveshjet me Serbinë që quajnë në shtim të tensioneve politike në Kosovë ishin pjesë e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve, që janë edhe kusht për afrimin e tyre me strukturat evropiane. Ato i siguruan Serbisë negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa Kosovës marrëveshjen e stabilizim asociimit që pritet të nënshkruhet së shpejti në Bruksel. Për Zërin e Amerikës.